Zëvendës Kryeministri I Serbisë Aleksandar Vulin deklaroi se Serbia është në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian, por se nuk e vendos për shpejtësinë e saj. Nëse në rrugë na pret njohja e Kosovës detyrimi për të lehtësuar martesat e të njëjtës gjini apo pjesëmarrja në konfliktin me Rusinë dhe Kinën, ne as nuk duhet të shkojmë në atë rrugë, tha Vulin në një intervistë për Veçernje Novosti. Ai theksoi se derisa të na thonë këtë na takon neve ti përmbahemi neutralitetit ton ushtarak. Reformave që na përshtaten dhe të përpiqemi ta forcojmë Serbinë në kohën e ardhshme. I pyetur nëse Serbia me blerjen e avionëve francez Rafale ka bërë kthesën më të madhe drejt perëndimit deri më tani, Vulini tha se ky ishte një vendim pragmatik dhe jo politik dhe se Serbia do të mbrojë qiejtë e saj me Rafale dhe Miga. Ai tha se presidenti rus Vladimir Putin gjatë takimit të tyre të fundit në Rusi nuk përmendi Rafalet, por përmendi shkëmbimin tregtar, marrëveshjen e gazit dhe mbështetjen e Rusisë për çdo luftë serbe. Vulin, që është në listën amerikane të personave të sankcionuar, vizitoi Rusin muajin e kaluar.